Faleminderit shumë për juve. Ma knaqshën se që më këni pështu. Që Zoti i pështoft, njerët që ta mos po kësha një cent për shtëpi, Zoti shpërblej me të mirë me të gëzime. Inshallah e për të mirë. Banja që shumë këtu që s'ka njeri as ku mi la fëmin qërë si kesh të thonë të mytë e sen. Unë jam Naim Berisha, e fshatit Llodrajsh është Bardh, këmë në jam me ndihme sociale, 6 anëtar jam, kushte kam shumë dobta, jam me disit, se jam një penaze veç, vëllai shumë dobët, shumë dobët. 170 euro social, se hajë bëngshin se bepat, që është të përnimojnë duke duke shkë shkë mundësi, se u për Zoti e të mirë shërbet, që të qërë shka për mund që të më mjopë në sen, që të që të shkojë me kërën folët më shumë me që të bërë në vjeshtë socialit, më kërë që këq, më që këq, që të më shumë jem keq për një shpi më shumë jem keq. Se është e se të bjen të në pikë që disturbë kam që të unë se të në hina, që për nuk jam që të pjesë një të ka dorë me këshyë, kam rrafshu, Bohazë për nëse në lotë një se ujti. Qështu me social, më ka pak të këlzua se beba ta i bëngshën, duke duke është për më qenë parë, për jashtë, dhe se beba i kam, qështu. Më din kushtet, kështu më keq i kam, të më për më qujnë, për më jopën, qështu. Jam me hashë, për shumë katuni, ja i bëngshën, duke është fshatët një mujnë. Shpesh në bjen një një cotë, një farë corë, në është në një zonë, a i bje shumë, çdo sen, së më bjen hajë. Pi unë jam dhe kjo keq, që ja pa me punu në komën, veç të me që të të që të marrëm, na një mujnë që shtë kush mujnë, na dhe na një mujnë, na binë që që qëfere që tash ta kanë falë, edhe tybe nuk kem të ardhmen kërka që me tha dish me marrë, se na se që ta, na jem tash aty 6 vetë, për moment tash që 4 fëmijë, 2 vajza, 2 djemi. Kom, po, ajo, për momentin në shkollë atje, Po, si thave vetë tash pesheli ju kushtet që shjën, pik, edhe njeri me ra, s'ka ku me ra njeri, kur dhe bëhet, a dish, që si bëhet sabah, si bëhet akshëm të s'ki ku ma si, bjen një shija, një bura, një dishka, ti s'ki, veç do të me marrë karita, do të me marrë sene, ma që si shka jënë, me qitë në për asi pik, s'ki ku ma si, fëmijë që është do të mi majtë. Ty bele ka ona tash pa dalëm që të kum me hangër me pisa na se ty be njeri ka kushtet që do të kur hallki si ka dikush dikush ty be na që shtu shka të mujna sopa që si sene ta me nuk kem kërka asi kush na falin se be pija që shtu shka të mujna falin na dhajnë Na si s'kem t'ardhmen kërka. Edhe shka të mujmë ju qitë në shku të fëmijëve qështu qe qysh pishe desh e dase qështu na falin i ka ja katër mut ashtu ato vijnë qështu a di ja ju bijnë tesha ja ju bijnë sene ja ju bijnë a di thot a dile qysh na jem thot qysh bra si lypin thujnë mam qysh bre qyre krejt a di tash ju nëpër shkolla Pa kanë qyre tana senet pi kanë asi, e na pa thonë qysh mas me pa bërma, po imam nuk ka ta, sa, qëto si na ka folë Zoti, ndorë na një me na një muna i kush, a dhe athish për levë Zoti, si s'del, tash na, ta, qështu, te ku na ka shku i lëmi zë, nuk pa ka njeri me pas diku si na del na një mën, e sen, bënft hasi, si asi tash, Pisheni vetë ju kushtet, disa herë një orë me na këqyrë, që hini këqyrë, i kanë këqyrë në tana anët asi, S'ki ti ku me hi a ku me dal. Ti e për ra nu për mu bëll ti për. Se s'ki si thosh ku me shku as ku me ba. Që erdhën sot pi shkolle që s'po tash a m'ju qit me dy tre sene ku ku mam qysh kështu ma po i mame ku me marr me qtu shop apo me jo kurgjë qysh tu sena si shka pe na vajn shka pe na si ku m'ju marr që so e ran ku s'ki ti si tha vet as m'ju qit as sen as kurgjë qështu për gazejfi tan dinin pasha zotin nuk kum pa shka m'ju qit as kurgjë. A si thujnë, a ordini, që tash edhe vera vje, s'kom asi. Qe qaty një thes mill, tha bile qaty njoni qëtu ngat një dhe tha a dish për ta vonë si thash hani për bon fshaj, më vike dhe zëra si tani apet një tjetër që kush mund na nimon. Kush ka mundësi Zoti i nimoftë me nimu në sens, kush ka shërbesore Zoti nimon i jop gjithmonë inshallah kanë, më ka mundësi me nimu në sens, mirë kanë, për sa ta më shumë e për një shpi. Për shpi më shumë për lazë, apet më huar s'më hikë, për s'më keq me hikë fort. Bash më keq për shpi. Ma shumë për qitë shpi, si thave ti jemi iftijaqe sen, Zoti shpërblef, kush ta sheh kitë dhe qitë DVD, si thujnë, një ha, kush ta sheh Zoti ishalla i run, e ju bëni asi, na jem lazëm e na nimo Allahi, e na nimojnë kush bën asi, bën rahmet se ti pe sheh vetë kush. E shpërbleft Zoti, kush a di bën rahmet se i qetë shemit, vetë pi sheh i qetë, qështu Për gazaipi. Inshallah me marrë një halal. Më s'po ndrej të në Gjakovës, se kam që të pohet më shumë, e ndrej shumë, inshallah e ke për të mirë. Të një të cekë shumë për që shpi, Zoti e ruft, e nderoft, me të mira. I këtu shumë kërë pështu. Shumë konë, shumë mirë jam. Ma mirë më shumë konë atje, të ma mirë. Më duket se anë, më duket. Se më kërë pështu. Ma mirë më si shumë konë, asë vetë ma mirë, pa zonë ma mirë, së di shumë konë. I më ndërë e bësën tofë, me të ekipin e vetë, kush ka më pjesë, Zoti njerët, nderoft me të mira. Ndaj së qallë më të mësoj, ndaj Arten Gëzim Ahmetaj, ato ma shumë një të tonë. Se e ke unë zëmdeja e këshit në me në këndë tem, që ditë. Ndaj të në këtë ranë, kush ka më pjesë, një cent, të kam për që shpi, Zoti njerët nderoft me të mira, i e kthej.